Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka vënë theksin tek shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit në mesazhin e tij të fundit në Facebook. Sipas tij, shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc nuk po lihen më në harresë dhe të pambrojtur. Ata gëzojnë kujdesin e përkrahjen tonë gjithnjë më të madhe, çdo vit dhe më shumë, theksoi Kurti përmes mesazhit të tij. Me qeverinë tonë Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoci ka një linjë të veçantë dhe të rregullt buxhetore. Në buxhetin vjetor të Kosovës, për vitin 2022, ndam 2 milion euro, këto vit do të ndajmë 3 milion euro për shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit, theksoi kryeministri i Kosovës. Kurti deklaroi se Kosova do të jetë gjithmonë adresë, shtëpi dhe krah për shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc.